Mecklenburg-Vorpommern është vendi ku përfundojnë turbacionet e gazsjellësit Nord Stream 2, që çojnë gaz drejt për drejt në Gjermani duke anashkaluar Ukrainën. Shtetet e Bashkuara argumentuan për një kohë të gjatë se gazsjellësi do të dobësonte Ukrainën. Gjermania dhe Rusia nga ana tjetër këmbgulën se projekti ishte thjesht komercial. Megjithatë, në vitin 2019 Washingtoni vendosi sanksione ndaj disa kompanive dhe individëve që po ndihmonin në ndërtimin e tij. Janarin e kaluar, kryeministria rajonale Manuela Zhvezik ndërmori veprime për të mbështetur projektin rus. Me iniciativën e saj, parlamenti i këtij shteti votoi për krijimin e një fondacioni të posaçëm, i cili do të ndihmonte në realizimin e projektit. Por këtë vit, ndërsa Rusia arriti presionin ndaj Ukrainës, u ngritën pikpyetje rreth fondacionit të quajtur Fondacioni për mbrojtjen e klimës dhe mjedisit. Të martën, qeveria rajonale e Mecklenburg-Vorpommern tha se i kishte kërkuar fondacionit të ndalonte punën e tij. Die Bundesregierung hat sich gerade eben entschieden. Qeveria gjermane sapo vendosi të ndalojë certifikimin e Nord Stream 2 deri në një njoftim të dytë dhe padyshim që ne mbështesim këtë vendim. Ne si shtet vendosëm t'i kërkojmë Fondacionit për Klimën dhe Mjedisin që të ndalin punën e tyre. Klima und Umweltstiftung zu bitten, ihre Arbeit ruhen zu lassen. Ndërsa Rusia po pushton Ukrainën, pyetjet të tjera po shtohen lidhur me lidhjet mes gazsjellësit, Partisë Socialdemokrate në pushtet në Gjermani dhe Moskës. Kryeministria rajonale Zhvesik është, ashtu si kancelari Olaf Scholz, antare e PDS-s, e cila tradicionalisht mbron afrimin me Rusinë. Po kështu është edhe Gerhard Schröder, një ish kancelar, që i ka përshkruar veten si mikun personal të Putinit. Një nga veprimet e tij të fundit në detyrë në vitin 2005 ishte nënshkrimi i marrëveshjes për krijimin e projektit Nord Stream 2. Menjëherë pas kësaj, ai u bë kryetar i kompanisë pas projektit, i pari nga disa pozicione drejtuese që ai ka marrë me kompanitë ruse të energjisë. Tani kundërshtimi ndaj lobimit të tij po bëhet gjithnjë më i zjarrt në mbar Gjermaninë. Politikanët nga opozita dhe partia e vogël e koalicionit Demokratët e Lirë i kërkuan qeverisë gjermane të hiqte Schröderit privilegjet e tij si ish kancelar. Në Mecklenburg-Vorpommern, mbështetja për gazsjellësin Nord Stream 2 është me bazë të gjerë, duke përfshirë SDU-n rajonale, partinë e Merkelit. Njerëzit në rajon kanë një marrëdhënie të ndryshme me Rusinë nga ata në Gjermaninë Perëndimore, thot Franz Robert Liskow, kryetari i grupit parlamentar të CDU-s. Ishte e qartë se ky projekt ishte në interesin e Gjermanisë dhe në interesin ekonomik për të lidhur Nord Stream 2 me rrjetin e energjisë për të siguruar furnizimin për Gjermaninë. Betem i bindur se ne kemi nevojë për këtë gazsjellës. Megjithatë, tani kemi një situatë re. Pushtimi i Ukrainës nga Federata Ruse është një tragjedi. Simpatia ime është me popullin e Ukrainës dhe ndaj pa rezerva pikpamjen e kancelarit Scholz se është e drejtë të ndalohet certifikimi i gazsjellësit. Interesat ekonomike duhet të vinë në vend të dytë tani. Ne duhet të pozicionohemi shumë qartë kundër shkeljes së ligjit ndërkombëtar që është kryer. Në një sondazh të janarit 2021, pak më shumë se 70% e të anketuarve rajonal mendonin se tubacioni ishte i rëndësishëm për furnizimin me energji të Gjermanisë. Në Gjermani lindore, më gjerësisht, 74% e mbështetën gazsjellësin vitin e kaluar. Pasi Shtetet e Bashkuara vepruan për të sankcionuar linjën, një sondazh i tretë zbuloi se 24% e gjermano-lindorëve mendonin se Gjermania duhet të përgjigjet me kundër sankcione. Në rrugën pranë fondacionit, kalimtari Matthias Ba thot se interesat e Rusisë ishin të njohura për një kohë të gjatë. Me gazsjellësin Nord Stream 2, Ukraina është lënë jashtë dhe të gjithë e dinë se çfarë ka në mend Moska me Ukrainën. Putini tha 5 vjet më parë se Ukraina në fakt i përket Rusisë. Kjo ishte e qartë për të gjithë, pra nuk e kuptoj çfarë thot Schröderi dhe të tjerët si ai. E bëjmë për para dhe interesa personale. Për çfarë tjetër? Pyet Matthias. Bach.